не би сакала да влегувам во... Нук до të доја të hyje të flasë për propozimet konkrete, sepse në 10 ditët e kaluara kishte shumë të tila. Kjo është deklarata e parë që jep numri 2 i lidhje socialdemokrate, kur u takua sot me gazetarët në fillim të raundit të ri të negociatave për zgjedhjen e krizës politike. Asajo sot nuk dha detajin më të vogël se çka është ideja e re në tavolinën negociatore e cila mund të nxjerrë shtetin nga kriza politike. Derisa Sheqerinska po flet, prapasaj kalon Nikola Todorov nga Vëmëroja, i cili dëgjon fajin tek i atribuon të partisë së tij për mos arritjen e kompromisit në këto bisedime. Si pas asaj që ka ndodhur në 2 muajt e kaluar dhe kërkesave të reja që janë parashtruar në 10 ditët e fundit, është e qartë se Vëmëro dhe PMNE ikën nga zgjedhjet demokratike, ikën nga marveshja e përgjinës, ikën nga zbatimet e qështjeve për të cilat janë zotuar në vitin e kaluar dhe këtë vit. Edhe pse hyri në obor për të shkuar tutje në takimin e radhës, Todorov kthehet për t'ju kundërvend socialdemokratës. Pasi mbaroi çka kishte për të thënë në kryetarja LSDM-s, përfaqësuesi partisë në pushtet VMRO DPMN-s del para gazetarëve. Todorov me të njëjtin ton, fajen pse grupet e punës nuk po arrin pajtim, ja hedh opozitarëve. Ora shto go gledamë, Ajo që shohim vazhdimisht është se VMRO DPMNE ju para afro qëndrimeve të LSDM-s, kurse kjo e fundit nuk ka bërë asnjë hap drejt marrëveshjes. Partia jon sërish sjell propozon të reja me qëllim që të arrihet marrëveshja dhe të përfundoj kjo agoni që LSDM e ka zhitur Maqedoninë. Se palët edhe në këtë raund nuk ishin proaktive, e sharon me gjuhë diplomatike ambasadori amerikan Jess Bailey, i cili dëgjoi për të dytën herë përfaqësuesit e katërshës në nënshkruese të përgjinës. Përfaqësuesit e katër partive politike më të mëdha në vend, pas mbarimit të bisedimeve nuk dhan shpjegim se çka u diskutua, kurse ambasadori në Maqedoni Jess Bailey deklaroi që edhe pse nuk u arrit marrëveshja përfundimtare, janë parafruar çndrimet e palëve. Sot kemi pasur bisedime shtesë. Palët vazhdojnë të diskutojnë dhe jemi optimistë që ata të arrijnë një vendim së shpejti në lidhje me mospajtimet. Nuk ka marrëveshje që t'ju them sot, por do të vazhdojmë nesër me bisedimet. Mbrëm pas mbarimit të negociatave, Jess Bailey tha se një ide e re është sjellë në tryezën e bisedimeve që pritej të diskutohej sot. As Sheqerinska, as Todorov nuk deshën të flasin për këtë nismë të re, e cila do të duhet t'i ngushtonte dallimet mes palëve rreth përgjegjësive që duhet t'i ketë ministri i policisë.